Ndëruar kryetaret, ndëruar kolegë, pa diskutim që korrupsioni është një problem, po doni edhe problemi madh. Pastrimi nga korrupsioni, lufta ndaj korrupsionit, pa tjetër që kërkon raste konkrete. Kërkon prova, kërkon edhe fakte. Veçanërisht kur bëhet fjalë për përdorimin e paras publike, të kontraktuar një herë, dy herë, tre herë e kështu me radhë. Në dy periudha ndryshme kohore, nga viti 1999 deri në 2001 dhe pastaj nga 2005 në vitin 2007, dy qeveritë ndryshme, njëra jona dhe tjetra e opozitës sot, morën përsipër ndërtojnë akset rrugore që kalojnë në për Lushnje në drejtim të jugut vendit. E para mori përsipër dhe ndërtoi aksin rrugor nga Rrogozhina në Lushnjë. E dyta mori përsipër të ndërtoi aksin rrugor nga Lushnja në drejtim të Fierit. Të dyja rrugët ndërtuara gabim. Të dyja rrugët të ndërtuara gabim kur ndërpren apo ndan për gjysmën fshatra të tërë. Ekonomi të rëndësishme bujësore edhe blektorale. Një për rrugës dhe një si për rrugës. Ndërkohë që qeveria e parë zgjidhi problemin duke ndërtuar disa rrotullame me qëllim që t'i jepte mundësi njerëzve të ktheheshin për të shkuar në banesat e tyre apo në tokat e tyre, qeveria tjetër për herë të parë na dha mundësinë të shohim një autostradë që ndërpritet të paktën në 4 segmente. Shkon me shpejtësi dhe pas 2 km, 3 km, 4 km duhet ndalosh për t'u kthyer majtas o djathtas. Kjo rruga e dyta ishte vepra e parë një ylli të ri ngjitje në fushën e infrastrukturës. Pa diskutim që përvoja munguar reflektohet edhe në aks, edhe në rrugë, edhe në dëmin e shkaktuar atje. Aq dinte dhe aq dëm bëri. Por mua tani më intereson një gjë tjetër. Dua të di për te fakti që rruga u ndërtua me shtuf, u ngjesh me rul dhe ministrin përsipër rulit. Tani është bërë kanal më në mes, sepse shtufi s'mban, për më tepër në një tokë moçalore. Dua të di po mbi kalimet ku shkuan. Pa diskutim që do i kërkoj ministres që të verifikoj brenda projektit ishin mbi kalimet apo jo. Sepse ngrehinat mbi rrugë janë një indicie shumë e qartë që projekti ka qenë me mbi kalime. Po shikoni si ka ngelur. Në ajër.